Pretendimet për paregullësi në avancime akademike dhe ndërhyrjet e grupeve të interesit në Universitetin e Prishtinës i kanë ilustruar në plakate të cilat i vendosën të mërkurem para Ministrisë e Arsimit, drejtuesit e organizatës për rritjen e cilësis në arsim. Kapjet të universitetit janë quajtur avancimet e fundit. Ky nuk është kthimi trurit, kjo është kapje e arsimit lartë. Nëse jo bashkë nga jo, atare kjo pëndohë para hundve tuja. Kush ka pushtet, ka edhe përgjithësi. Dështimet në Universitet Prishtinës do t'ja faturojmë Kryeministrit Albin Kurti dhe vardzve të ti të cilë t'pa pengum nga i, po veproj një oma ndryshe se regjimi i kalum që ka sjell arsimin në gjendjet të mjerushme. Ilir Murturi, i cili aktualisht punon si mësimdhënës në Universitetin Teknik të Vjenës, pasi kishte pranuar rezultatin final për pozitën profesor asistent në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, kishte reaguar duke e quajtur skandaloz vendimin, duke shtuar se do të ankohet në institucionet përkatëse. Në vend të Murturit, në këtë pozitë është pranuar një kandidat tjetër. Thirrja ime e publikuar është e qartë, karshi këtij fenomeni që tash e sa vite po ndodh në Kosovë, ku njerëzit pranohen në pozita të ndryshme për shkak të kritereve, rregulloreve që fatkeqësisht janë bërë për t'ju përshtatur individëve të caktuar dhe jo për ngritjen e cilësisë në arsim dhe edukim. Unë jam duke luftuar që kriteret e dia dhe jo disa rregullore apo interpretimet e tyre të çuditshme. Për përzgjedhjen, kryetari i komisionit profesor Blerim Regja ju kishte përgjigjur Murturit duke i thënë se kandidati i përzgjedhur i ka plotësuar teknikisht më mirë kushtet e konkursit. Në aksionin e sotëm u prezentuan edhe emra dhe profilet të profesorve dhe asistentve të tjerë të cilët sipas organizatës Orka janë plagjaturist dhe jo meritor për pozitat që kanë dhe pretendojnë t'i marrin. RTK ka kërkuar nga rektorati i Universitetit të Prishtinës që t'i komentoj akuzat e Orkas, por këta të fundit nuk janë përgjigjur në pyetjet tona.